Në këtë temë do të njihemi me principatat kryesore arbërore në shekullin e 14 dhe shekullin e 15, tiparet dhe mënyra tyre e qeverisjes. Principatat arbërore gjatë shekullit 14-15. Procesi shtetëformues tek Arbrit i filluar me krijimin e principatës së Arbrit në shekullin e 12, njohu zhvillimet më të larta në shekullin e 14 dhe edhe në shekullin e 15 me krijimin e një sër principatash arbërore që do të kulmonte me krijimin dhe aktivitetin e shtetit shqiptar në ndrejtimin e Gjergj Kastriot Skënderbeut. Gjatë kësaj periudhe u krijuan disa principata arbërore. Principata e Balsheve, rreth 1340-1421. Pas mesit të shekullit të 14, tre vëllezrit Balsha, Strazimiri, Gjergji i parë dhe Balsha i dytë, krijuan një nga principatat më të mëdha arbërore. Ajo shtrihej në kulmin e vet nga Ulqini në veri, duke përfshirë dhe një pjesë të territorit të Kosovës deri pranë Vlorës në jug dhe nga liqeni i Ohrit në lindje deri në brigjet e Adriatikut në Perëndim. Ndikimi i tyre shtrihej tek zenebishtët e Gjirokastrës apo tek shpatajt e çamërisë e të artës. Në këtë mënyrë vëllezërit të Balsha për herë të parë kishin bashkuar në një zotërim të vetëm pjesën më të madhe të Trojëve arbërore. Kulmin principata e Balshave e arriti në vitin 1383 duke vënë në zotërimin e tyre dhe qytetin kryesor arbëror Durrësin. Në vjeshtën e vitit 1385, një ushtri osmane nën komandën e Hajreddin Pashës depërtoi në zotërimet jugore të Balsheve dhe ju drejtua Vlorës. Në Savër, pranë Lushnjës, forcat e mbledhur me ngut nga Balsha i dytë u ndeshën me osmanët duke pësuar një humbje katastrofike. Vetë Balsha i dytë ra në fushën e betejës. Në betejën e fush Dardanis në 1389, Gjergji i dytë Balsha mori pjesë krahas krerëve të tjerë shqiptare Ballkanës. Në fund të vitit 1420, Balsha i tretë sulmoi Kotorin, rivali për hershëm i Balshave që po atë vit kishte pranuar sundimin e Venedikut. Kemi pastaj principatën e Dugagjilit, e cila u krijua prej vitit 1387 deri në vitin 1444. Ajo u krijua nga vëllezrit Pal dhe Leka i parë, Dukagjini, me shtrirje në rrafshin e Dukagjinit. Në krahasim me Balshet, kjo ishte një principat e vogël, por ishte vendosur në një pozicion strategjik. Principata e Gjirokastrës, prej vitit 1386 deri në vitin 1418, ishte një nga principatat jugore e krijuar nga Gjon Zebenishti në vitin 1386. Kjo përfshinte zonat përreth Gjirokastrës. Me një herë pas betejës në Savër në vitin 1385, Gjoni bëri kryengritje dhe mori kalane Gjirokastrës. Në vitin 1386, a i zyrtarisht mori titullin e princit të Gjirokastrës, një post që a i e mbajti deri në rënin e principatës së ti. Kemi mëtej principatën e Muzakajve, e cila u krijua nga një despot, Andrea i dytë Muzaka, në vitin 1335 deri në vitin 1372. Fillimisht ai udhëhoqi kryengritjen antibizantine të viteve 1335-1341, që përfshiu trevat shqiptare jugore dhe në kohën e pushtimit serb të Stefan Dushanit 1345-1355, Muzakajt ishin në krye të qendresës antiserbe. Rreth vitit 1350, Andrea Muzaka i dytë mori Beratin, duke e detyruar qeveritarin e Stefan Dushanit ta zhvendoste selin e vet në Kanin. Pushteti Muzakajve u shtri ndërkohë në Myzeqe duke i dhënë emrin Muzakia, kësaj pjese të ultësirës perëndimore që më parë quaj fusha ilirike, duke ju referuar Ana Komnenës. Vdekja e princit Andrea Muzaka i dytë pas marrjes së kosturit ndikoi në dobësimin e zotërimit të Muzakajve, që u nda midis tre bijve të tij, Gjonit, Teodorit dhe Stojës. Më tej kemi principatën e Topiajve, të vitit 1359-1412.
Ajo u kryua nga princi Andrea Topia dhe shtrihemi disë rrjedhës së matit dhe asaj të shkumbinit, të cilat përputheshin paka shumë me shtrirjen e principatës së tikurshme të Arbrit. Zotrimi i Topieve arriti fuqinë dhe shkallën më të lartë të organizimit në kohën e princit Karl Topia, djali i madh i Andreas, që erdhi në fuqi në vitin 1359. Brenda viteve 50 të shekullit të 14, ai arriti të konsolidonte në luftë me rivalët e vet pushtetin në Trevën e Arbrit. Në pushtetin e Topieve u udhët Tursi për një periudhë të shkurtër kohe, deri në vitin 1384, kur qyteti bie në nësundimin e Balsheve. Më tej kemi despotatin e Artës, ose mund ta quajmë edhe despotatin e Epirit, që ishte krijuar më herët në vitin 1350 nga feudalët arbëror, të cilët kishin dëbuar nga krahinat arbërore të Epirit, feudalët grek, serb dhe italian. Despotati i Artës në këto kushte u drejtua nga Pjetër Losha në vitet 1370 deri në vitet 1373 dhe më pas nga Gjinbue Shpata. Principata e Arianitëve, shekulli 15, u krijua nga Davidi dhe i biri i tij Konstantini, që kishin bërë karrierë në administratën bizantine gjatë shekullit të 11. Ndër princit më të njohur të kësaj principate ishte Gjergj Araniti, i njohur si një nga luftëtarët më të ngushtë të Skënderbehut, krahas princërve të tjerë si Karl Topia, Andre Muzaka, Lek Dukagjini e tjerë. Ishte një ndër principatat më të vona arbërore dhe shtrirë përgjatë luginës së Shkumbinit në lindje në rajonin pranë liçenit të Ohrit, duke përfshirë manastirin Follorinën në jug deri në luginën e Devollit, ndërsa në perëndim me daljen në detin Adriatik. Më tej kemi principatën e Kastriotëve të shekullit të 15, e cila u krijua në fund të shekullit të 14 nga Gjon Kastrioti. Principata e Kastriotëve shtrihej në lindje në rajonet e Prizrenit, të Gostivarit e të Tetovës, në perëndim deri në brigjet e drejtit Adriatik pranë Lezhës, në jug deri në grykderdhjen e lumit Mat, ndërsa në jug zotrimet e Gjon Kastriotit kufizoheshin ato të Arianitëve dhe të Topieve, kurse në lindje me viset që ishin nën pushtuesit Osman, të cilët përveç Shkupit zotëronin në perëndim të tij kështjellën e Tetovës. Principata zotëronte një potencial të ndjeshëm ekonomik e ushtarak. Rrethanat historike bën që Principata e Kastriotëve, ashtu si dhe principatat e tjera arbërore të kohës, nuk mundën të përballonin vërshimin e Osmanëve, të cilët në vitin 1415 morën qytetin e Krujës. E këtu mund të dallojmë disa prej stemave të familjeve dhe të principatave, të cilët ne përmendëm më lart, dhe në rend kemi familjen stemën e familjes së Balshajve, më tej atë të Dukagjinëve, familjen e Topiajve, më tej stemën e Aranitëve dhe në fund familjen Kastrioti. Tiparet dhe mënyra e qeverisjes së principatave arbërore. Principatat qeverisëshin kryesisht mbi bazë familjare, por kishin administratën e tyre si dhe forcat armatosura. Përveç këtyre, principatat ishin aktive në politikën e jashtme, duke synuar shfrytëzimin e rrethanave për forcimin e tyre, duke krijuar edhe alianca sipas situatave që zhvilloheshin në këtë Ballkan të trazuar, ku plekseshin interesat e fuqive të ndryshme të kohës. Të gjitha këto aspekte u jepin principatave arbërore tiparet e shtetit. Në shtrirjen territoriale dhe jetëgjatësinë e principatave ndikonin fuqishëm faktorë të tjerë si marrëdhëniet me pushtetin bizantin, me fuqi të tjera si republikat e Venedikut, Gjenovës, Raguzës apo mbretërinë e Napolit, si dhe fqinjësia me mbretëritë serbe dhe bullgare. Krijimi dhe fuqizimi i principatave arbërore përbën një kthesë të rëndësishme në organizimin politiko-shoqëror, por dhe ushtarak të arbërve. Principatat sollën kompaktësinë e banorëve që bënin pjesë në to. Ato u dhanë mundësi arbërve të njihnin format më të avancuara të administrimit dhe njëkohësisht të avanconin në proceset shtetëformuese. Krijimi i principatave ndikonte në një zhvillim më të mirë ekonomik, politik
kulturor, shoqëror dhe ushtarak. Ato krijonin mundësi për zhvillimin e ekonomisë në kusht të stabiliteti dhe qetësie, gjë që shoqëroi me zhvillim më të mirë të tregtisë, e cila ka aq shumë nevojë për siguri e paqe. Nëpërmjet ngritjes së administratave të tyre qeverisëse, principatat ndikuan në avancimin e shoqërisë arbërore dhe njëkohësisht në zhvillimin e artit dhe kulturës. Krijimi dhe ekzistenca e principatave arbërore dëshmojnë se shqiptarët e kësaj kohe ishin në të njëjtin nivel zhvillimi me fqinjet e tyre, të cilët ishin shumë të njohur pra dhe të avancuar në qeverisje. Ndërveprimi midis principatave arbërore dhe formacioneve të tjera shtetërore në Ballkan. Krijimi i principatave arbërore përkoi në një kohë ku në veri të Ballkanit ishin krijuar edhe formacione të tjera shtetërore si ato serbe, bullgare, bosnjake e tjerë. Ndërkohë në jug, territori grek ishte i ndarë midis dukatit të Athinës, që kaloi nga sundimi Fiorentina të Venedikas, dhe ishujt grek të ndarë midis Venedikut dhe Gjenovës. Në Ballkanin e coptuar, princit arbëror krahas raporteve midis tyre, që herë ishin miqësore dhe herë konfliktuale, kishin krijuar marrëdhënie me formacione të tjera ballkanike, si nëpërmjet aleancave ashtu dhe duke hyrë në konflikt me to kur i cënoheshin interesat. Forma kryesore e aleancave ishte ajo e Krushqive. Kështu, Andrea Topia ishte martuar me një vajzë të mbretit Robert të Napolit, ndërsa Balçat kishin krijuar krushi të shumta me serbët. Të tilla ishin martesa e Gjergj Balça i parë me Oliverën e bija e princit serb Vukašin dhe më pas me Teodorën, e cila ishte motra e princit serb Kostandin Dragaši dhe martesa e Gjergj Balçës së dytë me Helenën, të bijën e princit serb Lazar Hreblajonovic. Ndër konfliktet që mund të përmendim, mund të jenë ato midis despotit Andrea Muzaka i dytë me serbët pas vdekjes së car Dušanit dhe ato midis gjinë Bueshpatës me despotin serb të Janinës, Fomanin. Pavarësisht krushqisë së tyre, pasi gjinë Bueshpata kishte marrë për grua motrën e Thomajt. Marrëdhënie të veçanta kishin krijuar princit shqiptar me Republikën e Venedikut, e cila e shpalli Karl Topin në 1366, qytetar nderi të Venedikut. Principata e Topieve kishte hyrë në marrëdhënie edhe me Republikën e Raguzës, me mbretërinë e Hungarisë e tjerë. Bashkëpunimi më i madh dhe i fundit i principatave arbërore me formacionet e tjera shtetërore ballkanike të kohës ishte pjesëmarrja e tyre në betejën kundër Osmanëve në fushën e Dardanisë në 1389.